Ky është çifti bashkëshortëve Haziz dhe Drita Jonuzi nga fshati Podgorci Dibrës. Në këtë periudhë ata munduan të sigurojnë të ardhura ekonomike për familjen e tyre dhe këtë e bëjnë duke mbledhur bimë medicinale. Kjo është koha e lulëzimit të lulkuqes, ndaj çifti Jonuzi janë vënë në kërkim të tyre. Hazizi e Drita po mbledhin petalet e lulkuqes, ku të munden e ndalesa e radhës ishte ajo në afërsi të gjurisës në Bulqiz, përgjatë rrugës së Arbrit. Hazizi na tregon se kjo është mënyra e vetme që ata të sigurojnë të ardhurat ekonomike për të jetuar, pasi ndihma sociale që marrin nga shteti nuk mbulon shpenzimet e familjes së tij prej 6 anëtarësh. Çifti bashkëshortëve thotë se nuk marrin pension, ndaj edhe e gjithë familja angazhohet në këtë periudhë për të mbledhur bimë medicinale dhe është e ndarë në dy grupe. Jam veti 6, me që këto bimë jetojmë, ndihma ekonomike nuk një mjafton. Pagujmë Drita, pagujmë mjohën qëtër, e nuk një mjafton. Edhe mërmim që këto bimë të që dedicionale, dhe nuk kemi katë shkëmë, katë bëjmë. Nuk kemi mundësi, jetesa është e vështirë, kush në ndimon, tani nuk kemi që të bëjmë. Edhe këtu pension së në japin se s'kemi dërë sigurime e njohën qëtërën, e ne me që këto jetëm. Kjo është 4.000 lekë vjetër. Ditë bën 2 kile, 3 kile, qaj se është, si të thahet kjo nuk ka pesh, s'ka pesh. E ne nuk ka bre që këtu, si kjo zonë, si kishtet pas. Cullët, kanë dalë një kamë një, nuk ka gjë orte e zotë një, s'ka gjë, e ne që, mundohëm që këtu, se nuk ka, s'kimi ku t'kapmi. Tokë s'kom gjë, jo, s'kom. E ne, që këtu jetëm, që këtu hamë, qesim në i peslikë, që në i kore bukë, s'kimi që bërë. Në gjithë qomi kora 5 mëgjesit dalim, din që orët e në varet sikur sa ta ka të kimi, edhe shkojmë shpi. Aziz Jonuzi shprehet se në munges edhe të tokës për të marrë me buqësi, e vetëm mënyrë për të siguruar para për mbjetes, i kam betur të grumbulloj e shes bimë medicinale.